Përshëndetje gjithëve. Mirë se vini në episodin e rradhës të emisionit 98. Si vetë që na ka dhënë që na më shku shumë shumë rëndësishëm, edhe duhet po që gjendja në përbut për shkak të u bë më keq, na sot kena vendosur me thirr në emisionin e refugjat. Bishop Nis. Vesh për Albin Kurti në ardh. Sot me neve është Edward Snowden nga Kamza. Gent Progni nga Tirana. Mirë se vjen Gent. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Aty afër Kamzës se kam pas shpi me thonë drejt. Quhet kësaj sa Kamzës. Shto ku po valloj furën interneti shkon. Tani më dog interesant se dijon nuk është se ju ka marak kështu, apo vetëm kështu si njerëz, si din ju vetë çini smë më po më si. A më na wireless, ja? Ha? Nuk na punon wireless. A më çu shtu që janë dizatun. Dishysh tin dogri si kriminala. Gjente, po thot që une kom zbulu diçka, çka se di une, me zbulu e dhe që zbulu e shpionat edhe ata që punojnë kundër atë 10 vetë, po gjenë të po thot që une, që ta është një kërta njësim i folja të të mijat, me politika, me që pështë, fërë pa lidhe, po edhe në ta provon, nasë të këna thirë, me edhe një mundësi ju e dhe një që na edhe në mundësi në gjithë gojna, është ka bim ju një kë, po ma zi këna thonë hajde ka ardhë, edhe ta respektojnë në ta ngojnë pak se ka orë piti ranës. Mirë se vjen gëndë. Mirë se gjitha. Pse me nënë i vlo që jeni matë mirë se na, jo, Qipnis, se na të Kosovës. Dishur sa erë vina të këqëni si me birë synet. Me thonë drejtë ndonë nga fushkuja e poshtë. Se unë jam i Vlaçko, veriot. Unë nuk e di Ferizaj e poshtë ku i bje. Ku më fushkruja? Fushkruja është pak si për tira. A, atë kur më rrishë Miloti shkru. Bravo. Ja, shkru Filot, Filot, jo përqysh bravo, Filot. Aty, te Filoti, sa kalon Filot. Po, tani janë i të fushkrua. Aty e poshë fillë fusha. Aha, ajo fushi, thëni... Si pas modelit e para se me hinë qytata? Jo, fillë ullësira përëndimur e Shqipërisë. Edhe ata që janë ullësirë janë pak nivel më i lartë, që në kote në verit, kam pas shkollë më shumë rrugë. Korrektom nëse e kam gabim, po që të në fushkruj, mojto kruja, ndjallë ka luftu së këndërbija. Pa fushat. Po, për e me, në kodë dërështu ju koni farë. I thujna, sojna... Ja, nuk e di. Që di vali ku është, më më qua aty e di ku është. Kalja e Petrelës. Gjant, ti... Me profesioni... Unë jam... Ja, jesu. Ma shtrus nivelli lartë, programus. Unë të kom përcjellë në Facebook edhe e kom pa që ki këgjo akuza. A më nëshmë ka të su në type nuk e kom kuptu, shak e deshme, po që di që të kanë kërsumë, të kanë dhirë policinë, shtë kanë, po. Gjinat. Shiko. U torë të kërsu në shmeri. Ajde, okej, fajnë, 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 fajnë. Shiko. Po. Historia nisë para 3 viteve. Okay. 2020, ku ne patëm një breach të dhënash, pra një leak në një databaze të 980.000 njerëzve. Dulën dhënat? Po. A si që isë më titra, se shpëllë? Të gjitha dhënat. Jo dulën dhënat, po dulën gjitha, me të ndaj. Dulën emër, mbi emër, atësi, datlindje, vendodhje, ID-a personale, numër telefoni. Se më problem bëllon, më këtë kërkë shumë një edhe që kam emre fisnik. E, po, është shumë problem, sepse sot informacioni është pasuria më e madhe në botë. Edhe me ato të dhëna që kanë dalë, sot ty mund të të vjedhin Facebook-un. Okay. Nëse do ishën atë listë, mund të të mbyllin në Instagramin, mund të të hapin logari në kripto. Sure. Edhe të hedhin 50.000 euro aty, të se të hiqë. Shko për vizë Amerikanës, sa jo? Jo, në të hedhin 50.000 euro. Të hedhin, po, se janë duan. Po se diti. Ata janë të mija në ti qatë, a i tani e këshyru. Mund të duplikojnë identitetin. Për shumë, okay. Kemi pas një rast në Tiran, një nën, lindi fmin, po? Edhe duke qenë se i këshin duplikojnë identitetin, ajo rezulton dhe në Gjermani. Ashtë mos më thuja që të në 50 mjarët debës. Mirë dhe ishe. Ja qete dirama një mirë. Ore me? A i keni sa, a? Po, e ka. E tani pëthu që dirama i keqa? S'kena shku të ajo pjesa, pritësa, okay, me shko. Edhe ku shkoj me regjistru fëmin, nuk e regjistru. Se i thanë ti rezulton Gjermani, se i gëllin fëmin këto. Një rast, po ta japë dhe më besot të hysh në gjukatat shqiptarë, është kalvar shumë i gjatë, 15 vjetë
për ta sjarë u këtë mohabet, ndërkohë që goca është bërë 15 vjeç ti se regjistra akoma në shkollë. Që është në shkollë fëmia? Po. Po su dha vendimi gjyqësor që ky fëmijë i përket kësaj none dhe kjo nonë ja kanë duplikuar identitetin e dikush ka injë. Po vegen pa ja vetë kanë hyrë bëna dëgjysh. Ky është problemi. Ky pra është problemi se me në terma ligjor, nëse ti ke utu jashtë, duhet më bë denoncim që të kanë vjedhë identitetin, mu apliku denoncimi, mu kallëzu etj, me zonë një vendim gjykate që ti pastaj ta regjistrosh fëmijën. Dhe kjo nuk bëhet më në ditës, sidomos në Shqipëri. Po t'jap një rast tjetër, një shoku im ka ndërtuar 7 umetor me familjen e vet, me fëmijë të vegjël, kufi me greqin, tu i për pushime, se rezulton dhe një seri janë në Bullgari me kartën e tij, me pasaportën e tij. Unë besoj mjaftojnë të dy rase për të thonë që është problem. Mos mi hy pasaj raseve tjera. Shumë bëkja që keni sana, da. E, shetë që i rrë të vendimi im. Nuk po shtetë, ma pra. Dhe që ndodhi? Tani, unë mirë që folja, se unë kom marru shkollë për këtë punë. Kom 8 vite që kom një kompani që mirë mbaj faqe webi. Ok. Që ti do më pasi bore, ti pasi sa vetë mirë. Shumë mirë. E pse po full, pra? Këtë pyetje ma mbojnë gjithë. Ko gjithë? Se folë. Po ti... Gjithë me thonë dhe edhe shoqënia, më thotë, pse folë më ti mirë jërë? E ti pse flasë? Ha, se mësë adhëtarëti. Flasë? Më rrimi jërë. Këshu sotë. Te, obone, piket aty në 2 milion shqiptarë dhe atje, te obone me dojnë me ka të zubë shako ka bima? Me thonë drejta e kom një përjarë dhe nga mitë sokullje, njef mitë sokullje? Teja? Po, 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 ja që zina kina popë. Sot u që si si teja me në uva, sot pak më ndryshë e rejtë në mësë përdo. Ja, e dipë se kom folë se një është një... E te qa ke folë, do? A përnë me dipë të mësë përdo? Unë folëa që në rëndësin që kanë të dhëna dhe ka, po? Nga kanë dalë. Po? Sepse u hodhë si hipotezë që janë mbledhë në përshpia. Po në përshpia nuk ishin mbledhë, okay. Sepse mjaftojnë tre fakte që e vërtetojnë që se janë mbledhë në përshpia. Pra në qovë se diku shtu të kërcet ty të dea... Po balbe mos e nga trani uve. Po hi karga, falbe gjem. Në qovë se të kërcet ty të dea, si që kërcis të ajo krak, krak, krak. Po? Edhe të thot, si që vëni? Fisnek. Fisnek. Numër në telefonit? 049-90. Bra. A ka pjesë të artirë në familje? Bonjour, edhe njerë, falj. A ka pjesë të artirë në familje? Pu. Bra. Këtë informacion merë një parti politike në Shqipëri, kur vjem për votë me të mush menjen, ka që informacion merë. Ua. Pra, ku shi e, a ke pjesëtar ti e familje, numër telefonit. Edhe a i delë votën për ty. Edhe a i pasta e vendos veta delë apo jo. Dërsa në data basë kishte emër, bi emër, ID, me kështë i martum, qa biznesi ka, ID në biznesit vetë, numër në telefonit. Shë. Edhe mendimin ati që e ka komshi. Për shumë ishte një koment, ishte e kishte mamin e bukur. Të databazë. Aaaa, si tash më kajtu dhe përshka të full kë. Patronazhisti që dola? Bravo. Pa loja, sëllje vjetër, a. Po, shnohme për shtok të orpi të ronë. Ma të kena ditë, to, ma të kena ditë. Ajë të fritë e këzuri, shka fika të zënë të rishtë. Ajë, të rrasë të motë me interesa. Lërën se ka që, o, këta ka që me fujë kërë dikë zënë, sa atje, të i ta. Që shë është bërime me jetu, me një kom overdekjes gjithë. A përde si që ashtu na jep një një ndjenë një dhe. Unë përshanë si t'jim tjeron, gjohë më lëk, dyrë, të t'kallë të darë. Po që ashtu nëjë këni edhe një indjenë, se hënë TikTok, mafja, Albania, aja, kjo, këni nga po thunë i turizme, paska, e grashme. Paska i problem, në Shqipëri nuk të thrasin farën e mision. Ti të sirë këpës leke me volë. Ti mle me volë, të ta shpikë. Po shpikë me volë, që lau dë qysh. Hajt, hajtë, në falë. Edhe kur dolla me volë për këtë patronazhimin, isha i vetmi që flisja. Edhe me thonë drejtën vite edhe i natë, se kishe shumë programus tjerë edhe më taftë se unë, njerëz edhe më publik se unë, edhe nuk e thonin se sa e keqër situatën. Po problemi më i madhë ishte se ne ja kishim dhonë drejtat vetë një institucioni, që është Agjencia Kombëtare e Shërbimit Informacionit, me ne im ledhë të dhëna. Dhe i vetë institucioni i kishtë nëzirë. Ky ishe problemi. Dhe unë prandaj folja. Dhe atyre nuk ju pëqyrë. Kur pëthu i ka nëzirë, i ka morë dikush privat? I ka morë nga serveri, po? Vetë institucioni, po? Me punëtorët e vetë, po? I ka aloku databazët, okay. Pra
ÇKB-ja, që është qendra e kombëtare e regjistrimit bizneseve, ja ka dhënë databazën e vet. Pronat ja kanë dhënë databazën e vet. Okej. Okay. OSHE-ja e dritave ja ka dhënë veten. UKT-ja ujt ja ka dhënë veten, ndaj të gjitha këto janë mbledhur në një databazë dhe te Partia Socialiste futej për shembull komshiu im që ishte pjesëtar i partisë, e shkruan te Gentian Progni, edhe thoshte s'ka pagu dritat. Edhe të vinte ai, thoshte s'ke pagu dritat, do na japësh votën ne? Edhe ti fshin dritat? Po. Po, po, me thonë, po. Po, pra. Po, se rrima, shtaj, do gjetë. Po, edhe... Edhe ndodhe kjo. Dhe problemi më i madhe ishte se smashin përgjithësi. Askush. Pra nuk majti përgjithësi, nuk u hoq njëri nga puna, nuk u denu njëri, asin gjë për këta. Po, me 908.000 dhëna, vla, ID, ti mund të gjesh algoritmin dhe kodin se si gjeneron ID të shqiptarëve. Dhe mjafton të që ti dije vetëm emër të bëjemër dikujt dhe ti ja di ID-n. Dhe ti mund të bëjmë Photoshop 5 minuta në gjdo ID, në gjdo njëri në Shqipëri. Pra ishte problem duplikimi të dhëna shumë i makë. Dhe nuk dënu askush. Su dënu askush dhe gjëja vetme që ata hidhin publik ishte që ky smer vesh ja fut kot. E kupton? Pra të bëni edhe për budalla. Mirë, dhënat na i vënë. Po s'kam pas fjalë. Po, s'kam pas fjalë për ti. Se po shihesh se çes. Ja, s'jam ja. Ja, ja, po tani. Ti më thënë, "Oh, to dosh me marr vesh ato kur je nis për Piteron, ku je nis me ardh." Okej. Okay. Edhe kaloj pastaj nga kjo na dolën dhënat e pagave. Na dolën gjitha rrogat e njerëzve. Ah, çdo adhoni shavon nervoz valla. Ah, bravo, shavon. Ah, çdo gjë tjetër edhe mose me bomon do rroga s'kam çaf hiç. Ha. Edhe unë soja. Unë do më thonë në çdo dalje thosha që nëse institucion nuk ma përgjegjësi do ndodhin dhëna të tjera që do dalin publik. Dhe dolën pagat, po çfarë ndodhi me pagat? U pa kush paguhet më shumë në Shqipëri. U pa se një gazetar paguaj pak e një shumë. E fillun sherret vla në për televizione, i ishin gazetar nga i televizioni tjede. Aha. E fillun njerëzit u lënë punën, edhe u bo sherret social që vaj. Okay. Do me thonë fillun u bo problem social. Ty atë dojnë rrugë rrugë? Mu më dollën dy rroga me thonë drej, po unë ja kisha të regu në usës i rroga, disa se ja kishin të regu edhe i pyjt i gruja, e thonë, që janë të lekse si dhjo? Da la vergjia. Kështu që u morën vesh shumë gjona. Edhe u morë vesh për shembull që shumë gazetarë punonin për interesa politike. Që merrnin rrogat e kompani që ishin të lidhur ngushtë me një parti të caktuar. Dhe u pa që edhe via editoriale e tyne, u kuptu pse ishte. E pse mes kallëzojnë, për shembull kallëzojnë, vëllai, që me kanë jena. Edhe s'thonë edhe më ndoj më dhona heq për më kallëzojnë me kanë jena. Vetëm vetë. Po, në Shqipëri është ndryshe. Se në Shqipëri të bëhet shok i ngushtë dhe pastaj e merr vesh që paguaj nga kundërshtari. Po, po, po. Po shqipni i mua, që shka të prit. E tash, halo, kur kërkujnë asin ka të interesu kjo puna? Dhejmë sot dhe asë një nuk është dënu. Për këto. Pra kanë dalë të gjitha këto dëna. A ka shkon policia i kërë? Vetëm mu. Të së një është. E, po, a, shiq, po mirë bet, po që për shumë së në Kosovë, të na, është po thamë që kombe një qka, po, krasi me ju, vëllur e dritin, a, dhe kështu, po, pa gollë të thamë. Jo, me thonë dhe unë e them edhe vetë, që po, Kosovë është 10 vite para nesh, edhe pse ka... 10? 10, minimum. 10 vesh në turizëm, jena. Më zdonim të atë tjerat. E, shiko, e di që asë solën gjitha ato? E, asë interesan, e gjenë, se ote, ka gjithë spolonshë me fushtu. Po, a si interesant ato i kërë, se bëshamu më mrej mu se dikush më shku polici të pak, të në qatë njerit e në policie qujtë. Të jo a, i shë të seja? Zero. Pare me? Vete e morë një mund që më hodo ose më shku me rej atje. Pa e di qa soli kjo? Kjo soli, a e ki parësysh në kinë që është një social credit? Po. Bravo. Duke qenë se dole në gjitha këto dhëna? Po. Këta kryu një aplikacion që u quajtë aktivisti. A kum po? Bravo. Ky aktivisti që bënde? Gjithë njerëzit që ishin në punë, në administratë, po? Ishin detyru me u regjistru të ky aplikacion, okay. Edhe me bo share, like, comment,
të gjithë postimet e qeverisë. Halali go. Dhe nëse nuk e bënin, s'ka bos nevojë me bos sponsor të heq. Fix. Edhe? Edhe nëse nuk e bënin, hiqesh nga puna. Po nëse e bënin, bash bash çështë leta. Komplet sa do vëlla, në WhatsApp ke pak pikë. Çi ka leta më çifti punës atë punë shtëpi ta? Pa shumë leta. E ha, la gjen të lops. Bëlshan edhe në ortë të nas. Më thon drejtë me Nova rrugës, sa të qe autostrada. Bash çështë ka shumë më çifti punës brenda ditës sikosha? Me WhatsApp vëlla janë heqë njerëz nga puna. Në WhatsApp me një mesazh ke pak pikë, mirë papsh. E pse kusë herë se ka bo like aty i ka ro rejtja? I binte shumë rejtin. Okay. I binin like-et, i binin share-et, i binin edhe live-et. Se bënin edhe live stream-et, e ke pa e diramen që shkot 30,000 brënda minuti. Po. Pse hinë e këshyrin kita? E kishme të tyrin. Se në back end, në prapa vit programimit, ishe një administrator që shifte çdo gjë që ndodhte. Sa herë ke hap gjatë ditës, sa pike, a të ka munguna i live, pa. A e ke hap se ke hap. Dhe të gjitha fitonin pik, për çdo gjë që bëjnë, fitonin pik, edhe në gjithë ku shkonin punë, për shembull, ta marrë shembull unë të bashkia Tiranë. Po. Ti shkoje vla me mori dokument për shpinë, po. Edhe gjeshe punëtorin atje, me telefon, pritë se kam pak pik. Shif, shif, shif. Edhe së të kryte asë punë ty. Aqë shumë u bo problem shumë i madhë, thonë. E shta, dhe, ishte edhe pyqim në o, shteti privat e shka? Është komplet privat, e kanë bo kështu si babëset nëndës. Se një ibe mu ma mirë më duke një piknetë. Pak! Po varet nga sa lajme lexon dhe ku i lexon lajme. Varet shumë. Edhe unë zora databazën e aktivistë. Okej. Okay. 75,400 persona. Okej. Okay. Ishin konta? Në ta. Te e nëzire? Po një... Okay. E thejmë i kështu. Okay. Edhe? Edhe më denoncoj Partia Socialiste për hakerim edhe më qumë prokurori. E tash, a i në gjësha loak? Po... Ishte i mua bet që mu ma kishte si e dikush të një faqe webi. Po? Whistleblower për digital. Po? Edhe unë se isha bo hakerimin, se mu merdi e nëzore. Po që shpëtova. Sa të më të shenë të vojnë që besu? A të do kjuve që të ka... A qërë, të vojnë më konë që shtu, a? Të hajtë po, qërë hajtë po. Valo i gend. E, se nevoja për të... Po s'ka maru? A ko... Alo koha? Po, hajde. Hej. Mandar, asë rjetë, s'kena nga për ministria, e të s'kina për atë më unë gjallë. Sa, dhe se së nga hakojnë, e se së të të me i kompjuter më smore, pa dhe i kënë shme haku kompjuterin. Edhe? Nga hakerun sistemin, iranian. Po? Po? Iranian? Po, po, u futën iranian nga Irani, edhe u futën në servrat e akshit, pra agjencisë kombëtare të shërbimit informacioni. Shqipëri. Po. Iranian. Po, po, e fshin gjithë serveri. Po. Na e hoqën i Albanian, se ne kena i Albanian, çdo shërbim. E kena edhe na i Kosova, ne na kena i Albanian. Jo, okay. Në kuptimin që e përdorim. Po, po. Edhe na e përdorim. Se ti këtu a keni? Për jeshisë e kena marru. Jo, edhe? Ne nuk e dija se atje i kanë heqë sportelet fizike dhe kanë lënë vetëm atë. Nuk ke mundësi me marrë dokumentet vetëm aty. Prandaj thash, ja, na dhe gjithësi na shoh. Halo le të ndihmim ne. Pra nuk e keni kalu komplet. E shef që jeni ndrysh. Edhe u hakeru i Albania. Po mua emrin e nonës nuk ma dhe ministri. A vete? Po, e shku në atë. Qëtu, putu me dollë, a vete, qëtu nuk po në të me i marë. Po edhe? Edhe që ditërisht, e hakeru në sistemin edhe lanë një tekst aty që e kena bo për shkak të mujahedinve që i kena në ca. A, po a, hoteli me 5 vjetë që shëtë. Bravo. Po problemi ishte këtu. Ha. Që të teksti nuk e kishin shkrujt terrorist of Durrës. Po ishte shkrujt Durrës terrorist. A do na me kuptu na i sen qëtu ashtë ka? Ta shpjegojme. Hajt. Pra ishte e shkrujt me anglisht, ja? Pa? Shqip. Google Translate. Po. Tani, hakerat që ne supozohet që na kanë hy, ata kanë marru gjithë shkollën Amerikë. Po. Ata iranian. Së është një haker, një grupi famshëm. Po. Si mund ta shkruaj tani një njeri që ka bërë shkollën anglisht,
Google Translate në Shqip, terroristat e Duci. Mëse ka përshtat e anglisht në përshqiptarë. Ta e ka përshtat për shqiptarë me guptu. Me morë vetë. Pa të batë dëpë me popa. Edhe, ishte pikë pytja e partë me të thonë drejten, që sash, ure këtu, nuk shkot diçka. Kupton se, duke qenë se jena white hacker vetë, edhe i dim këto manovrat e hackerve, nuk shkon të mesajji që i këshin lëngë, me kupton. Edhe, nuk e thoja do të publikisht, se do thoshin Alfred Cako. Ke parasysh ai konspiracionisti. Po xhallojnë një me Albin Kurtin, se ngoni çfarë thon. Edhe. Po po, hajt. Edhe? Edhe nuk e tham kët, me të thënë drejt, publikisht nuk e thash, deri në një moment që ata fillun duke jetë dhënat tona. Fillun duke nxjerr të dhënë udhëtimet e dirhamës, llogari bankare, sa lek kanë shumica e njerëzve në banka. A pet me grorë tani. Po po, shërin shë. Ku, pse ke logarit ajo bank ti s'mi e të rëgu. Ok, edhe. Fillun duke hedhë dhëna tjera të shikut, kush ishte spioni policis. A shikin, nëse përmenë se djegir. Kush ishte spioni policis. Fillun të nëzirë lista të policëve, bashkëpunëtorëve të policis. Fillun të nëzirë kush ishte në kërkime, në survejime, në përgjim. Edhe u bo shqecim, me të ndrejnë. Ok. Po, që ditërisht, në vend se shteti me nxjerr përgjegjësin, nxori komunikat prokuroria që tha mos të guxoj njëri të flasë për këtë punë. Pra ata hapën një llogarin Telegram, grupi i hakerëve, Homeland Justice quhet. Hidhnin dhënë atje, po nuk duhet me fol njëri për ta. E kupton? Okay. Do të thonë heshtje totale, mos. Okej, okay, okej. Okay. Edhe ishte realisht ishte një nga ato pikpyetjet e dyta që pse mos me fol njerëzit ona. Ata a janë tu i nxjerr në publik. Po, po, po. Pra WikiLeaks-i. Pra si më thon Amerika mos të flasë njëri për WikiLeaks. Po ja kanë hubë Chelsea natinavet. Po mirë, më ja kanë hubë Chelsea sa është. Po, më thon ti nuk kam çaf. Se ti ti s'ta hubë Chelsea. Jesë më hubë. Po gori vore tu. A shë në zotë, e qojnë pashtë. Ska të vivo as akere, as patronajisë, as kërgja eqë. Edhe? E kena i shok... E ta shkon lajnë dyshem që këtu... E kena i shok në Bruxelles që a qëj qëtë kopje. Hërë? Po. Edhe tani një në artë si vizi. A. Ky hacker i grupit të këtyne Homelandit. Po. Hedhë një certifikat personalet një personi. Pa dash. Po. E publikon aty e fshi për 3 sekonde. Po. Edhe kopje t'i kush. 6:40 e mëngjesit. Po. Trin, pap, screenshot. Po e me. Shqiptar gjerë? Shqiptar dhe sejë. Okej. Okay. Edhe e rrujta në telefon. Edhe investigova për të. Tani që na doli? Na doli që 8 muaj pasi kishte ardhë Microsofti, i kina dhonë 40 milion euro Microsoftit për të na e sistemu hakerimin, për t'i heqë të haker atë. Jo, shqiptar? Po për 40 milion. Plus. Pa, të s'ko dijes në Anglipo përën e mirë. Ta. Keni taksa, pa, taksa. Se një t'aty në t'anglisë. Për shkoni dhe ato edhe, në bënë shtetja. Edhe? 8 muaj ma si kishte ardhe FBI, si kishte ardhe dhe FBI. Për këtë punë. Kumë, Shqipëria? Po në Shqipëri, për sistemu për të kërin. Ka na. Parë fillë, baj. Nuk ko njerë dhe fukaron dy honë që shka pojtë. Edhe? Edhe që ndodheni? 8 muaj ma si kishte nëtë to, pra supozo që ti e veni mëj sigur në botë. Nga ana kibernetike, ku ka arë Microsofti i BIA. Bill Gates ja zërë dhe ata? Po mund edhe të këtë arë, se ka taku e dira me dyte. Përre me. Po? Edhe në këmë në shëkti. Së në vaj gore, pa shëzë. A, të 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 kalëzim alë. Edhe? Edhe 8 mujë masi kishtë ndodhë kjo, që i ne jena siguru, gjenerohet një certifikat, po nga i njeti sistem, nga hakerat, edhe publikohet të telegram i hakerat. Dhe unë, them drejten, dhe në atë moment, mos më qytë konspiracionist, nuk kisha thonë asierë publikisht që nuk ka haker a iranian. Dhe në atë moment, pas ta i thash publikisht, thash, shiko, është kjo certifikat, e kanë hedhë pa dashje, ajo ka një numër rëndor, si të them, shasia makines. Aha. Ka një numër, që po të futësh në sistem... Që jafshin një gjimnis. Ja kena pas shqipë. Po të futësh sistem, ti e gjenë kush është përdorusi që e kanë gjeneru certifikate. Kush është kompjutri, IP-a, çdo gjë. Dhe ti e vërteton kush është hakeri. E i shkote shtëpia, i kërcet, e i thu, vla,
Ha, kërë e në shkodë. Ke pëstu këtë gjohë. Edhe? U fshi si lajmë komplet. Censur totale, dha. Shkje ju tja? Po. I meshin telefon në emisionet, anulloj emisionet. Për me? Të beton. A ka unë fshirë mune i kështë telefona? Se që tu ta prej? Po, edhe mund të ofrojnë shumë lek. Mua? Po. Kolli, edhe për shpejtë. A ti për shpejtë e qesëm. Bile bile për tyja për 30 erët kësha shqipë. Edhe? Edhe të censurë totale. Merdi gazetari New York Times, mori një intervist, bile s'ka ardhë, 4 ditë ma si ndodhi kjo e certifikatës, edhe shtiu 2 herë biletën e avionit, që të merte më shumë informacion. Se po jepësha unë dhëna, se qa po ndodhë. Edhe kur doli intervista ishte 3 paragrafët mdhaja e dirama, për punën e mirë mrekullueshme, edhe vetëm një fjali, Gentian Progni, ekspert IT, me ndonë ndryshe. Ti ke dollë një New York Times, e? Po, është nëmë. Fixed, shqiptarët, ja. Ja, shqiptarët, këshu më thoshin, a ke dollë New York Times? Qa duhet, ata ka shkrytemi. Po, nuk shkryti asë i gjovë, dhe. Kani mjë kërë. Albin Kurti, i Tiranës, po do me drejtu. Edhe, tashti? Tashti a jenë rëzek asin, a janë rëzekone, se për ty gollë nuk i kam. Po, që nuk kërë ty këto, a? Kena arë një moment, tani, që i kena kapë shamat. Kam e ke kapë shamat, e? Korupcioni. Po, të posë ka më shpër një gjitë prapë, të pasu me që vetin pështë. Edhe kena vërtetu që nuk ka iranian, pa e kanë bo vetë. Po? Edhe mund tjetë shumë e arrirë si film, po? Hollywoodian, po e kanë arritë shumë mirë. Edhe mund tjetë geopolitike. A për dhe ti kanë e ki për bolla jo? Po me thonë drejt nuk më interesan. Ja, do të më interesu. S'mi interesan. Do të më interesu se për përmeni Albin Kurti në pak të shpesh, për ti nuk i Albin Kurti. Jo, nuk funksion me Albin Kurti, asë nuk pretendoj me hynë politikë, me thonë drejtën. Jo, jo, po më në kështë si karakter, unë e kam Albin Kurti një si mocë, për sanë. Se ti për politikë s'ko këtë. Apo... Edhe në vend që të tullin në tavolin, edhe të regullojnë gjëra, të denohet dikush, t'japi dorëheqjen, minimumi vla që kena kërku, është me thonë dikush dorëheqjen. Nuk kena thonë du me vra njerës, as du me i kalë më burg, po të pakten, si është për kultur edhe për dhëmshurin aty në gjërave që kanë dalë, se të dhënat e shqiptare për 17 vite janë sheshit. Do me thonë gjdo njëri që është një vjetë sot, di e shtatë kur bëhet 18 vjetë që i ka dhënat sheshit, që ka drejten me kërku me ndryshu. Okay. Dhe në vend se shteti me thonë, juve që u kanë dalë dhënat, hajde t'ju gjeneroj ma i di të reja, pashaporta të reja, tjere, tjere. E lanë heshtje, myllë gojën ati, mos folë, mos folë, mos folë. E po thune me dhe, që dash, mujna i qyshme për pasaportet e Shqipërisë me vopër vetë? Po për zotën, Photoshop. Për 5 minutë. Po, kur, një. Po, jo, me emrin ti mos e bëj, se... Po me tonë se bëj, se... Tre herë jo më kërcenu me jetë. Një herë më kanë vonë GPS. Po? Kështu që në survej imë, jo? Mua ka më më kërcenu me kësh. Kam që më falë du drejtë. Se vesh këti thiri. Kanë bo një PR këto kote fundit, që komentojnë të gjdoj gjotë që e hedhun, që ka problem psikologjike. Kështu që mund të thonë, e, keftu këtë me problem psikologjike. Apo bojnë ata pjora, kanë e farboza dhe për shpun. Kalëzëm drejtë. Me thonë drejtën. Kalëzëm drejtë, zënë janë njerën serios në Kosovë. Kështë e zëllë, nuk janë njësë me kesh njerës me mufësit këmëtirë ty, prishua. E ta është gjant me bo, më bo, që kjo punë, pa hiri. Zë bo, o të kërë, pa me bo, më bo, pa hiri. Që ty për delë që i një mirë. Edhe pësonin, po të kalëzëj uftu, u faket. Dhe i shtash, po nga. Dikosh ka me shkonë burga? Me faktet e fundit që kena... O, që me një herë. Du të më fut? Po se, du me dalti konferenca që kena në tonën me 23 të tërë. Me kanë? Konferenca me media që një mojta? Jarë zakonë shumë. Edhe? Me faktet e fundit, me thonë drejtën, duhet mu dënu të gjitha kompanit që kanë morë tender në Naksh. Sepse nuk është bo asë i punë. Be, të them një ekskluzive, nuk e kom thonë asë i herë. E kam së jëzirë. Po të them ekskluzive vetëm për ty. Po, vishë për mu. Po, e shofë edhe kamerë. Po, në tu, vajtë falë. Me na një herë. Ta aplikacija. Sukut. Je, nuk budem jo. Hajtë, okej. Po, në fakt, kur të japëshë emisionin ti?
E jo, unë e misionin ka tajtën. Në tajtën, dikur, po, ta këshyru. Tanën është konferenca. Ta këshyru që po delë që i gjyshtë një. Tanën është konferenca, e thonë, pas taj jos. Jo, fëllë falë. Të aplikacioni i Albania, po, që kena në celular, po, kena vërtetu që 2000 rjeshta kod, janë të një aplikacioni për taksi në Mumbai. Rezervim taksisht. Gjani, më ka pak, a i bje keq, a mirë, tje do, ose mija, vete, që ato u këshu. Ti që i bje? Ha? I bje që... Neve ka nej ka... Ju se neve së nej ka pa, neve nej ka vetë, kryminisri, këtu aplikacionet, po... Se është edhe programuz? Albinë se unë ditë. Shpën që marrë me vejta, anë është. Ajo është kej. Gjithë shka që... Gjithë lëgë, kena i shprejë. Jo, se ajo e ofendim gjithë lëgë. Kjo është gjithë shka. Gëmë, e... Po thunë që ka bona i kësi outsource, se ka bona i kush një di komplet aplikacionet? Po ne kena pagu një 20 milion euro. Për atë aplikacionet. A më qërë e begen, qëta është pelona pak, ka beden se e pasin mor pak seriosisht këtë punë, më stani në se i fukarojës ti mere pasurës në dinertimin së duri, i fukarojë, po kësi. Vish do është mi alon durë në kërta kështë është do, hajni ma të pashtë. Nuk kohë, që është të natë që është, kiti kështë është. A e kini në herë, prej e në anglisht state of the art. Po. Që është state of the art. A përdi, qërë është qatë qëkesë të të bënë me respektu pa. Shikom. Po e dojë, dhe lakma të thua, fuck. Se më pyten fillim pëse fletë. Po. Qa po të duty. Po. Mu përzim pun të huja. Po. Për shumë, po t'jap një shumë. Unë kom pas 11 show, programus. Nga ato 11, 10 ka një kjashtë. Me që rruga marë. Po? Por? Edhe, është një koncept atje në Shqipëri që më mirë mos folë e ikë. Po pse duhet me ikë? Po kena një njëri me pi kafe, me të sondajnë. S'kom shok me pi kafe, se kanë një të tanë. E që të punë e genisë për me dollë me pos me kanë me pi kafe, po disu të shë gëndë shorë dhe dira në kësha pi një kafe. E kësha borë në ja, dipë se ka një, dhe. Për 13 vite, ne kena dhonë 520 milion euro për teknologjinë e informacionit. Investime nga shteti, nga akshi, po, tendera, po. Shërbime, tjetje. Po. Qo se këto 520 milion euro do ishin fut në tregun e teknologjisë informacion, nuk do kishe ik njëri, se do ishin rogat më të mira se këtu. A ndini që ju ikini 400 euro më shumë se ne rogat e tje. Veç, ha? Në programin. Veç. Po? Me 520 milion euro, ne do ishim Tel Aviv i Balkanet për teknologji. Mos me përmend si ka marak për të ta. Mirë. Do ishim Cupertino i Ballkanit. Kush? Cupertino. Cupertino? Po. Në Kaliforni që është ta? Po. Pra do ishim një vend shumë i zhvillu, që mund kishe të ardhe ju shqiptarët e Kosovës me programu atje, edhe do ishim me shëshnit fort. Shqyri që keni qatë dejti edhe keni që vina se kur konë që... E makinën unë për shumës dhe isha bli me leasing, dhe isha pagu tank, cash, se do kisha ponë. Mu e gjatë që tu ka funi, jena jemi të mund të më dëvë lotë që ty ka ardhjonë të që në ke ka pasionë e mishinët e ndera. Pra, me. A e dikëtu, va? Shive dhe. Që një arë që i din sanë? Se, është një... Ja, u të keqë të të djekë të shtirëti, që ty s'ti ka lonë së një të ndera. Ja, shume bu, vej, unë me thonë drejtë se më thonë gjithë orë ti ke përgjigje për shdo gjë. Për fatin e mirë, kom përgjigje për shdo gjë. Unë në çdo takim që kom bëhë, dhe për parë se me dalë të më u bëhë publik, se s'kom qenë publik, pa? Unë kom punu të balkanweb.com. Okay. Ka qenë një nga website më të likuar në Shqipëri. Okay. E kom dërtu faqen, aplikacionin, akoma aplikacionin tim ka. Edhe ku do që mësirëshin, edhe mësoshin, o vla, ti punu për faqen më të mëllë. Pse s'kom kuron të tender me fitu në le. Po dhe? Edhe gjithmonë ju kom thonë që nuk e shof shtetin si sukses. E shof punën time. Që ta them me shpirt. Edhe ku shkosha ne për universitetet se mësirshin ajër. Po dhe mbi bërllog po vore. Ma si bëllim. Po pse më punoj vetëm vëllai? Po jo, man. Kom durt e mia. Shteti është çore kush më morim janë gjit. Edhe kur më tha dikush orë do të vjen trajtojca. I thash inshallah kur të shpërthejmë ka vetëm kohë jo duhet pa me vista stje. Ja, a shitën pazarin ose trajtojla ti te jua? Çu jonë. Si çum zagjit. Po rëmë. Po. A lehtë me gjeta? Në fushë kërui, vetëm mësuj tri tolle të vinë ofirë dhe ne. Përë me. E përse me kënë, që është duja këni qitë nëmë, hajnë falëse. Përë me, edhe s'kom apliku kur në tendera, kom pas mundësi,
Po. Do më thonë, si që kanë... është praktik punë atje që... Nuk jam për ketë ndera, ti këtë pak i letë ka menë, ti shpunu. Po, fix. Këmë sonë edhe të budalë. Edhe atje është një praktik punë që lidhe me një media, pa? Sponsora, pa? E sponsorizojnë me Iran një drejtori që ti api tende. Unë punoj me 20 portale në Shqipëri. Po doja me hy se cilit nga 10%, pa? Edhe i mensha gjitha unë. Po doja. Edhe s'kom dash asje, s'kom apliku. Jo s'kom dash, po s'kom apliku, as se kom tentu, se kom nuk e shof si... Ko njerë që dojnë. Si zgjithin, po di se shumica... Ko njerë që dojnë. Sonde i shumica. Ko njerë që dojnë. A më dhe, sënë nuk ja tham vetë për burë e njënë shumë. A më të jo isha tutë me njëve, no. Se njënë që shumë, shumë, fërë tutë, se jeni shumë të më rëjnë. Edhe kësho, dhe. Ljarëbë me tonë vërën të tiranë. A me dhe t'i gjysh, me atë qëtë punë. Gjendë. Shiko, unë i fort nuk jam me të sonë drejtë. I binatyrshëm nuk jam. Po? Po mendoj që sinceriteti e vërteta që them, edhe zotit lartë. I shqipni se i sinqert pa problem, pa hajtë, nështë ako. Po, zotit lartë, mendoj që... po është onër. I shofa në rrëtë se të që shtu mirë, dhe që shtu dhe gjenë. Fanderi që gje e shumë, mu këtë sërit e të guap më të kalëzut drejt asë një ona e besushmë, s'më tëkë. Për mu këtë janë këtë prolla se një doj juve për bëllqen e kreministri, ju në bëllqen a juve ka pak. Po ne zina shpionat dhe atë... kina preferenca tjera. Shiko, ti jetosh aty vla, dhe unë po të athem për shumë. Edhe po edhe ti jetosh tu vla, do t'a kishe parë, po... Shiko, në Shqipëri është bo një ambient që nuk shio as pasuria, me thonë drejt. Se këta harrujnë diçka, më. Kesh me pak, kesh me se nuk o bashkë shdo puna, be. Jo, më është... O vla, kur bosh me fmi, se... E je bo me fmi akoma? E jo, ti përsi. Se di, kur bosh me... Nashtë ta dhe janë bo, nuk e di. Kur bosh me fmi, e shifje jetë ndryshe, ta them se gjerë. Edhe unë, kur e mbo me fmi, e kom pa shumë ndryshe jetë. Edhe tani që e shef... A dhe Bobi, ja? Po e kom qunë në 9 vjetë. Ma e pra të dhe general qëta? Hacker është, daj. E kom pas arsit. Gendë, fanderit shumë që e konë, na t'i namunu më orë për të nëmës, na përbëjna pak a i horë, për përndryshë mu, më vjetë shumë interesant që është dikush që atje që, se unë s'ku një që ka do na i kush me full. I keni një doa aty që rinjëse me përmena dhe mja shorin, në shkur dvje puna me përmena dhe mja shorin, se do dhe dvje vokë t'i zgjede, si të na. Pa, e vërtje. A bëden? Po mu po më bëllqen dikush që nuk është të ubo, a bëden nuk është të moralizu, edhe të mundu me qiti shkandrik, t'u i shola t'hec, konferencen e ki. Fajm dhe. I shola t'hec morë, kontroleja va varotët që akona për ta. Unë zvi. Nuk të shumë televizor, për këta shukët e me. E, po shpresoj që... Ki më konë gjopë. Jo, së va e gore, po... Po shpresoj që t'hec punat e na i mirë sa ordën gjithë. Po shpresoj në që na për këtë emision probleme s'këna me posë. Se ty këna mënu në të avnu fojnë në vëmë. Edhe, dhe që shola hitë, po, të shumë, apo të përqenë për ndryshën a këtu që shë funksionojnë? Po, në teknologi jeni më lartë, me të sonë dhejve. Vlo, ty apo të përqenë, se ja jena asina na unë e di, që jena. Po, më përqenë, po. E, po, fanë ndjerë shumë, të... Jo, e, ta them sinqerisht, në gjdo kafe që ullëm, po, se unë nga që jam i veriut të vetë, jam nga tropoja, Malsia Gjakovës. Pa? Edhe në gjithdo kafe që ullëm edhe e kanë këtë një minus për Kosovarët, gjithmonë që atas, s'jan atas, s'pojnës. Unë gjithmonë sem, po qa ki, më mirë se ne janë. Kena stacionin policist. Qëta që? Të të vetëm diqka të fundit. Ku më vonë GPS-in, e mora policin telefon. E thash, më kanë vonë GPS makinë. Edhe ishte policia 3 minuta lakë. Ju deshën 1 orë 50 minuta më arë. Ka. Se duke të futë. Ne, se kjo ndodhë në Kosovë, po të nga fanë arsye të temë. A bete në... Jo, u konë lokal drejtin policit, të punohë të shka. Konë të rënë drejtin të polë. Gjanë, fajmëderi shumë që kje. Fajmëderi shumë për ftesën. Po të asgot i dorën, se nashtë ta nuk kam për të asgot më kërë.
Se ti me një kam të këke? Musa në që do kalen një fërshkuja kur të frejnë. Po kalen, mërë kush duhet si të më largohesh për shkuja. Po asë telefonis ka më ta qilë, vlogë më ta. Po, shumë fajmë dire që kje. E, të parisëm prapë. Fajmë dire të fësitë. Kur të tonë? Në kafsh.